Komisioni Shëndror i Zgjedhjeve nuk ka më pengesa për të vendosur pavones se cili do t'jetë modeli fletës së votimit, ku më 25 prill, qytetarët shqiptar do zgjedhin jo vetëm për partin, por edhe për kandidatin. Vendimi për numrin e kandidatëve në koalicionin PD Alianca për Ndryshim, që mbante peng këtë proces, tashmë volos në formë të prerë. Kolegji zgjedhor, halka e fundit e ankimimeve për procesin zgjedhor vendosi këtë të hënë, të lërë në fuqi vendimin e kryekomisionerit Ilirian Celibashi, që shkurtoi me 69 emra listën e kandidatëve të koalicionit opozitar. Kështu, përfundimisht, Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim do të shkojnë në zgjedhje me 153 kandidat dhe jo 222. Sistimin e vendimit numër 9, datë 23/3/2021 të Komisionit të Ankimeve dhe Sankcioneve dhe lënien në fuqi të vendimit numër 156, datë 7/3/2021 të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve. Demokratët morën mbështetje në Komisionin e Ankimimeve dhe Sankcioneve, por ishin socialistët ata që e quan këtë vendim në kolegj. Vendimi sotëm nuk ishte një vendim me cilën humbi Partia Demokratike, por nuk ishte një vendim me cilën fitoi Partia Socialiste. Vendimi i kolegjit zgjedhor solli procesin zgjedhor në rregullshmërinë ligjore, pra i vendosi palët të gjitha në pozita të barabarta për procesin zgjedhor të datës 25 prill. Megjithë akuzat politike, Partia Demokratike do ta respektojë këtë vendim. Ndalimi i opozitës për t'u përfaqësuar në zgjedhje me lista të plota është indikuar politikisht nga interesi politik i partisë në pushtet. Ne besojmë se rezultati në fund të procesit zgjedhor do të tregojë se opozita është shumica politike në vend, pavarësisht se vendimi i kolegjit nuk është në përputhje me ligjin. Ne do ta respektojmë atë dhe do të vazhdojmë betejën tonë për fitoren e zgjedhjeve në 25 prill për t'u sjellë shqiptarëve ndryshimin që duan dhe meritojnë. Por si shkuan listat drejt kolegjit zgjedhor, pas gabimeve në dokumentacion, Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim kishin depozituar pranë KQZ-s pas ditën e 16 marsit listën e rishikuar të kandidatëve, por duke shtuar emra. Për kryekomisionerin Celibashi, gara mes partive duhet bërë me numër të barabartë kandidatësh, por argument të ankimimit, demokratët patin faktin se kodi zgjedhor cakton vetëm numrin minimal të kandidatëve dhe jo numrin maksimal. Ishte ish-ministri i PD-s Ilir Usmajli, që i dha fitore në kasë PD-s me 3 vota pro nga 5 antarë që rrëzuan vendimin e Celibashit, por socialistët morën fitoren e tyre në kolegjin zgjedhor.